Përshëndetje të nderuar teleshikuesja, ku jemi përsëri së bashku në emisionin Pa Filtra. Sot do të flasim pa filtra për zhvillime geopolitike rreth rrotull shtetit shqiptar, po që padyshim rezultatet e tyre, atyre geopolitike elektorale, jemi në një stin zgjedhjes kudo në Ballkan, por dhe më gjërë, bie fjala në Greqi, se sot do të flasim për zgjedhjen në Greqi e cila është sim Ballkan dhe Bashkimin Evropian, por edhe në Turqi, e cila është aktor historik në Ballkan, por ka një dimension përtej gjeografisë Ballkanit. Kam kënaqësinë të u bëj me dije që sot kam drejt për së drejti nga Athina zotin Edmond Guri, një nga aktivistët më dinamik të komunitetit shqiptar në Greqi. Faleminderit zotit Guri që jeni me mua. Përshëndetje nga Athina dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Dhe kam mikun e këtij emisioni, gazetarin Sokol Braja nga Turqia. Faleminderit Sokol që jeni rikthyer në emisionin Pa Filtra. Përshëndetje, është kënaqësi. Është kënaqësi. Ju keni kaluar një seancë, po themi, zgjedhjesh dhe tashmë jeni duke u përgatitur për të dielën në ballotazh. Ndërsa Greqia mbaroi një seancë pa ballotazh, po me sa duket do të ketë zhvillime dhe zgjedhje të parakoshme. Atëherë zoti Guri na bëj një pasqyrë të asaj që ka ndodhur pas rezultateve të zgjedhjeve të së dielës së shkuar. Zgjedhjet e 21 majit të zhvilluara në Greqi, zgjedhjet kombëtare, ishin zgjedhje të cilat si radhë herë ishin padyshim historike, sepse demokracia e re ja doli të marrë një fitore që nuk ishte e parashikuar, nuk imagjinohej. Të gjitha parashikimet paraqisin një diferencë diku tek 3-6% të ishte forca e parë demokracia e re, e ndjekur nga forca e dytë e opozitës, që është e Syriza. Ndërkohë të gjitha këto parashikime ran poshtë dhe demokracia doli shumë herë më e përforcuar me një unitet absolut me një qytet popullore e cila ishte në vija të përgjithshme gati të shkuese për Syrizën, sa që ka tronditur opozitën ose më të themë sakt e të gjithë qendrën dhe të majtën greke e cila ishte në blok kundër demokracisë së re. Por pavarësisht rezultatit të madh, parasysh të ndryshimit të kuadrit ligjor në Greqi, këto zgjedhje nuk prodhojnë dot një qeveri të re stabile. Pra, ishte zoti Mitsotakis ishte i detyruar për shkak të ligjit të krijojë një aleancë me një nga forcat e tjera të partive që do të ishin në ulësit e parlamentit. Dhe ky parlament, sipas zgjedhjeve, rezulton me 5 parti. E vetme parti ku mund të krijonte një koalicion ishte Grekët e Pavarur, gjë e cila nuk mund të krijohet për arsye sepse zoti Mitsotaki, siç ai e gjykoi dhe e gjoftoi natën e fitores së zgjedhjeve, tha nevojë të 4 vjeçare në ardhmë një qeveri stabil dhe shumicë në parlament me qëllim që të ketë fuqinë dhe okejnë e popullit për të menaxhuar sfidat dhe reformat e mëdha që do të përballohet vendi në 4 vjeçare në ardhmë. Pra kanë vendosur tashmë që do të bëjnë zgjedhje parakoshme në qershor apo jo? Praktikisht sot që flasim, të dy forcat e para, siç ishte demokracia e cili thjesht për procedura dhe për respekt ligjit që shkoi për të marrë mandatin nga presidenti, të cilin e ktheu atë më një herë mbrapsht, të njëjtën që bëri edhe Cipra, sekretari i opozitës, mori mandat edhe ja për thonë atë presidentin sepse ishte pamundur për të formuar kuorumin dhe për të patur një qeveri koalicioni dhe është diskutuar dje edhe sot që një datë e mundshme për të filluar raundin e dytë të zgjedhjeve, por me bonusin politik siç është të shkuar me 50 ulse plus, që sipas gjasave mund të zhvillohet në 21 qershor. 21 qershor. Okej, faleminderit për këtë informacion mjaft korrekt. Ndërkohë do dua të pyes kolegun Braj për çka po ndodh në Turqi. Tashmë kemi përfunduar raundin e parë dhe kemi balotazhin. Cilat janë projeksionet, si po vazhdon në, po themi, fushata elektorale zoti Braja? Po, ne në fakt me 14 maj kishim zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare, ishte një fushat shumë agresive, shumë e egër, por ditën e zgjedhjeve prapa, duke që ka rënë qetësi, por të gjitha parashikimet e sondazheve, po të thuash që asnjëna nuk ju afrit dot me parashikimet se kush do të ishte, ka pas shkaqe të ndryshme, dorëheqja një
e kandidati për president dhe tashmë jemi për një balotaj që dhe mbahet ditën e diele. Sot unë direkt pas zgjedhjeve e kam thënë që populli turk, sovrani turk ka vendosur për ndryshim, ka vendosur për rotacion, sepse partia Erdoganit, që tashmë 21 vite në qeveri e vetme, ja ka arrit të marrë vetëm 35%, koalicioni, alianca e ti e ngrejtja deri në 29.7%, por kjo nuk ishte mjaftueshme që të mbarojnë punë, të mbarojnë zgjedhjet presidenciale në turin e parë, ngelme në turin e dytë ose në balotazh që quhet, dhe kjo nga media turke, i qoftë opozita thotë që kjo nuk është një balotazh, por kjo është një referendum, a do të jemi për ndryshim apo jo, kurse Erdogani thotë që ne jemi 21 vite në qeveri, ne dim ta bëjmë, ne do ta bëjmë edhe më të mirë se sa kemi bërë dhe për atë neve na jepni votën. Kurse opozita kërkon nga populli, kemi mbi 8 milion banor qytetar turqi që nuk kanë përdorë votën, nëse 1 milion 30 mijë qytetar që kanë përdorë votë të nuk është e asë njënësme, e votë boshe, dhe për këtë janë përqëndruar të këto, të këtë milion që dhe të këto, por dhe të tënë disa dinamikat e tjera që ndrosha dhe për opinionin shqiptar janë pak jo të këthjeleta, që Erdogani mori një nga ish kandidatet për president Sinan Ogan, por mori nga e koalicioni asaj partije që më në fund Sinan Ogan e mori 5.17% të votave totale të elektoratit turk, ai zgjodhi që të shkoj pro Erdoganit, që ishte kundërshtari Erdoganit që 8 vite, kundërshtari fort Erdoganit, kurse partia e ti, partia kryesore dhe alianca e Sinanit, Sinan Oganit, vendosen sot që të kalojnë me Kemal Kılıçdaroğlu me opozitarin e Erdoganit. Në zgjedhjet e dhe ditës së shtunën, kam thënë që direkt pas që doli përfundimi ditën e dielën e darkë javë para dy javëve, që këto zgjedhje elektorati turk ka vendosur për rotacion, dhe këto zgjedhje është sigurt që do ta fitojnë opozita me në krye Kemal Kılıçdaroğlu, por ju po jep një opinion tuajin apo e thon sondazhet këtë gjë, zoti Braj? Jo, tashmë janë rezultatet e sigurta që partia e Erdoganit ka marrë vetëm 35%. Drejt. Edhe këtë do të flasim për zhvillime, sepse do të shohim në tërsi gjithë problematikën. Po mua duhet një aktor i rëndësishëm. Ne jo rastësisht ju kemi ftuar edhe nga për zhvillimet elektorale dhe gjeopolitike në Turqi, edhe në Greqi. Sepse në të dy shtetet ne kemi bitan. Janë mbi 800.000 shqiptarë të cilët jetojnë dhe punojnë prej vitesh në Greqi, ka dhe nga ata që kanë qenë që përpara, dhe janë sipas njëri nga presidentit e shkuar turk, deri në 5 milion shqiptarë në Turqi. Dhe unë do të pyesë zotin Guri, në raport me kandidatët që kanë qenë shqiptarë, me origjinë shqiptare apo shtetas tani greke dhe shtetas shqiptarë njëkohësisht, në këtë garë, sipas këtyre rezultateve, sa mundën të kalonin pragun dhe çfarë do të ndodhë me 21 gushtin e mundshëm në raport me, po themi, kontributin shqiptar në zhvillimet greke? Në Greki, zyrtarisht, jetojnë rreth 700-750. Është një shifër e cila, edhe unë pse mendoj që është janë diku më pak, pra është një shifër e të fyrë, po unë të që për është atyre që jetojnë të likësën, janë ata që kanë fituar shtetësinë greke. Shteta shqiptarë me dokument të rregullta në Greki, janë rreth 450.000 total. Rreth 200.000 janë ata që kanë marrë shtetësinë greke, të gjitha brezat duke përfshirë dhe minoritarë, pasi ata janë shtetë shqiptarë. Është një dinamik goxha e madhe, nëse e marrim dhe krahasojmë me elektoratin greki, pasi edhe Grekia, edhe pse mund të flasë për 10 milion votues në lista, në realitet nuk janë 10 milion votues, por janë shumë herë më pak, sepse në lista janë akoma edhe njerëz që nuk jetojnë në Greqi, por janë në Europë, edhe në Amerikë. Janë ndryshuar prej vitesh. Kombinimi shqiptar greki është një komitet që ka një dinamik shumë të madhe, qoftë social ekonomik, qoftë politik, apo kryesi dinamika që vjen tashmë nga kontingjenti i votave. Po. Flasim për rreth 120-140.000 vota me 3 vote. Normalisht, nëse do ishte në tërsinë e tij e gjithë kjo vota ishte orientuar, do ishte faktori pa diskutueshëm elementet shqiptar. Gjë e cila nuk ka ndodhur për dy arsye kryesore, siç unë e gjykoj nga eksperjenca dhe kontakti që kam me bashkëtarët shqiptar. E para ka të bëjë me
mungesën e faktorizimit të komitetit, pra mungesa saj të themi që komiteti të fitoj një leadership apo një mënyrë drejtimi solide duke u bazuar në frymën demokratike që ka vend, në drejtën e votës, drejtën e individit apo integrimin normal në shoqërinë vendase. Dhe faktori dytë që është më i rëndësishëm është indiferentizmi, mosinteresimi apo lënia mjan e gjitha forcave politike, kryesisht e qeverive greke, gjatë këtyre tre dekadave të shqiptarëve dhe të qeverisë shqiptare që nuk është interesuar kurrë. Thjesht interesimi i tyre shfaqet vetëm në periudha votimi. Dhe ku kemi periudha votimi, qoftë zgjedhje lokale apo zgjedhje kombëtare, në të dy vendet ka një entuziazëm apo ka interes të madh nga gjitha forcat. Kjo ka bërë që vota e shqiptarëve në Greqi, pavarësisht nga ata me origjinë greke apo janë këta shqiptar, është një vot i jetimit e cila nuk ka ende një orientim. Ajo që u duk dhe këtu dua të konkludoj mendimin tim, është vota e minoritarëve e cila shkoi për shkak të rastit Bejleri e adresuar ose më saktë në shenjë proteste për demokracisë re nga gjithë ky spektër votuesish. Pra, pati një po themi, shtys elektorale gjithë ngjarja në Shqipëri, në Imar, edhe në Athinë. Po, madje ka dhe shumë shqiptar, cilët ka ftuar secili greke dhe kanë votuar demokracinë e re në shenjë... Në shenjë proteste ndaj asaj që ka ndodhur në Athinë. Okej, është parashikuar se sipas meje, në titull personal, e njëjta gjë ndodhi dhe në Imar, ku fitoi zoti Beleri për shkak të sulmeve që bëri zoti Rama kundrejt atij, arrogant, duke demonstruar arrogancë dhe padyshim duke i sjell bumerangun atij sepse e humbi në pak qytete që humbi njëri ishte Himara. Okej, faleminderit, bot një pasqyrë shumë të qartë asaj që ndodh me aktorin dhe faktorin shqiptar. Zoti Braj, po në Turqi bëhet fjalë për interesa të rëndësishme interaktive midis Turqisë dhe të gjithë shqiptarëve, kryeministri i Tiranës i cili u shfaq me arrogancë kundër zotit Beleri si një përfaqësues i minoritetit grek, ishte shumë i butë dhe bëri thirrje kundrejt votimit, u bëri shqiptarëve thirrje të votonin Erdoganin. Si është aktori shqiptar aty, sepse është, nuk është konsoliduar, nuk është i konsoliduar, apo ja? Po. Në fakt edhe prononcimet e kryeministrit Rama për pro Erdogan që i ka dhënë në media sociale dhe në prononcime zyrtare të vetat, nuk kanë ndaj ndikim, nuk kanë ndaj ndikim tek elektorati shqiptar që është në shtetas turk. Këtë kam shprehur edhe më përpara në media që kur ka dhënë atë, por shqiptarët këtu nuk janë të konsoliduar. Kemi një numër shumë më të madh se sa Shqipëria e Kosovës bashku. Por deri më tani shumica e shqiptarëve, mund ta themi pavarësisht se nuk japim dot shifra reale kaq apo kaq, por shumica e shqiptarëve kanë qenë me Erdoganin deri këto zgjedhjet e fundit, por tashmë edhe vet Erdogani, qeveria e tij dhe partia e tij duke i larguar po thuash në maksimum shqiptarë dhe duke mos treguar asnjë kandidat për 600 deputet që ka parlamenti turk, por duke mos treguar asnjë kandidat shqiptarët vetvetiu, nuk ka qenë ndoshta shkaku veç mos futnë në listën e për kandidatëve, por edhe gjendja ekonomike turqisë dhe këto kanë vendosur që shqiptarët me origjinë këtu në Turqi dhe në Arnaut, ato të përdorin votën kundër Erdoganit dhe të shkojnë me Kemal Kılıçdaroğlu-n dhe një thënie në Turqi në Turqi moderne që më Atatürk në ditë e sot në është që ai i qeveri, ai president që nuk e merr votën e shqiptarëve dhe rumelis dhe që janë edhe boshnjakët, ai nuk e arrin të bëj dot qeveri në Turqi dhe kjo më tashmë po thua se është reale dhe në zgjedhjet e dielën që kalua. Po, a kanë, se për shembull edhe në Greqi kanë patur probleme komuniteti shqiptar, po shkollat tashmë në gjuhën shqipe i kanë. Ka një zhvillim të ngjashëm në Turqi për shqiptarët, fëmijët e familjeve shqiptare, kanë klasa në gjuhën shqipe? Po, në të gjitha gjuhët, në të gjitha shkollat zyrtare, shkollat 8 vjeçare që kemi pasur ne atëherë dhe në shkollat të mesme, gjuha shqipe tashmë është zyrtarisht lëndë zgjedhëse dhe nëse prindi kërkon për fëmijën e vet që të mësojnë shqip, në të gjithë shkollat shtetërore të Turqisë u bën 3 vite e gjysmë, që këtë tashmë është zyrtar dhe është me ligj. Sa dëshirë kanë shprehur shqiptarët për këtë, kjo është për të dëshiruar në fakt, por zyrtarisht e kemi gjuhën tonë në të gjitha shkollat turke, por
pritshmëria që un pritsh kisha pritshmërinë te kjo, normalisht që le për të dëshiruar shumë nuk është një pritshmëri shumë e madhe se sa ishte, edhe pse diaspora shqiptare është një diaspora më të mëdha në botë. Në Turqi, ai interesi për gjuhën am nuk ishte aq sa duhet, ndoshta duhet edhe kohë, normalisht duhet edhe kohë, Shqipëria dhe Kosova duhet ta motivizojnë edhe më shumë shqiptarët e Turqisë, por deri më tani nuk e kemi aty ku duhet. Drejt. Okej, le të kthehemi në Athinë, sepse Athina nga pikpamja urbanistike dhe gjeografike, por edhe kulturore, është më afër me Shqipërinë dhe sigurisht ka një rëndësi të veçantë. Ju sapo më tha zoti Guri që Rasti Beleri ka qenë një aktor nxitës në votimin e komunitetit shqiptar. Po nga 7 kandidatët për sa jam unë informuar në zgjedhjet e fundit, arriti ndonjëri prej tyre të merrte votat e mjaftueshme për të shkuar në parlament dhe si është historia e përfaqësimit parlamentar? Sepse në informacionin tënd edhe në Itali, po themi komuniteti shqiptar është mjaft i integruar. Por deri në parlament nuk kanë shkuar. Pra, do doja dia në njohuritë tuaja, si është ky zhvillim i pjesëmarrjes së shqiptarëve në partitë politike dhe kur mund të arrijnë në parlament dhe nëse kanë arritur? Rasti Beleri dhe përfshirja në fushat elektorale të elementit shqiptar, edhe pse janë dy gjëra të kundërta, janë të lidhura me këtë fakt se Fredi Beleri ka dyshësi, u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve lokale në Shqipëri, dhe pa dyshim, politika greka nuk e humbi në asnjë sekond rastin, përkundër se e shfrytëzoi në maksimum duke e tekaluar shumë herë, nuk e dinim të themi dhe ato që mund të quaj logikisht, politikisht e palushur, pra ishte tej, pra një fantazi e shfrenuar, madje, kjo u mbështet dhe u përqafua aq fort në ametet të cilat e dim të ashtu për e 34, rallë herë futen të themi në një analizë të mirëfillë dhe për të vërtetuar apo për të siguruar të themi burimin e lajmit dhe vërtetësinë e lajmit, por thjesht vazhdojnë me atë morinë e tyre duke krijuar fantazi dhe fatkeqësisht duke mbjell urrëtie dhe hedhur helm opinionin gjerë, e cila u duk faq dhe si radhë nga në të kaluarën, u vurare në rrjetet sociale që debatet me disë qytetarë grekë dhe disë shqiptarë ka qenë aq e ashpër sa që ta them me gjuhën e thjeshtë, më vjen mirë që nuk patëm viktima, sepse në ratë kaluarën kemi pasur edhe viktime, pra ka pasur shëndime, debate, përplasje, të cilat në asnjë rast nuk nderojnë kurse si politikë greke është më demokratikë dhe duhet të shumë më moderuar dhe më kujdesme, sepse në fund të fundit është një çështje e drejtësisë shqiptare, por shumë më tepër është në dëm dhe jo në mirë zotit Rama, i cili bën një sulm të pa denjë, të pa drejtë personal me një gjuhë arrogante dhe brutale zotit Beleri. Ndërkohë që bëri të fytyrë. Gjithsesi, duke futur ke pjesa e dytë e pyetjes tuaj për elementin shqiptar në Greqi, po është e vërtetë, nëse marrim krahasim vitin 2019, përfshirja e shtetasve shqiptar ose më saktë shtetasve grek me origjinë shqiptare në Greqi në zgjedhjet lokale apo kryesisht kombëtare në Greqi sa vjen dhe po shtrohet dhe po bëhet më dinamike. Në realitet nuk janë 7 kandidatë shqiptar, po janë mbi 25 kandidatë. Problemi që ndron tek fakti që pjesa më e madhe e këtyre kandidatëve janë elemente nuk dalin nga gjithë komitetit, nuk janë njerëz që kanë qenë aktiv në shoqërinë e komitetit, por kanë qenë pjesë e shoqërisë lokale dhe partit për efekte elektorale, si thënë elemente të tillë për të pasuruar listën e tyre të kandidatëve me element kryesisht nga Shqipëria, sepse si e thashë më herët, aty shikojnë kontingjent shumë i madh votash dhe normalisht kërkojnë që përfitojnë. Rikthehem prapë asaj që thash pak më herët që fatkeqësisht Komiteti Shqiptar Greqi vitet e fundit ka bërë regres dhe jo progres në aspektin e përfaqësimit dhe faktorizimit të tij, dhe kur themi ka bërë regres, ka bërë ekses në mënyrë negative, sepse në fund të fundit Greqia është vendi që ne kemi zgjedhur të jetojmë, është vendi që duam, është vendi që respektojmë, është vendi që kemi një raport të shkëlqyer me popullin grek, me shoqërinë ku jetojmë, por nuk kemi gjithashtu të mira raporta, por raporta të mira me administratën greke dhe aq më tepër me politikën greke, e cila vazhdon përdor elementin shqiptar për benefite, për përfitime politike. Ndaj i mbetet faktorit komitet, duke përfshirë edhe ndime brenda, por kryesisht ata që cilët kanë titull dhe gradat larta, që të kuptojnë
rëndësinë e madhe që ka thithja, bashkëpunimi dhe koordinimi, ja pak më tepër orientimi i bashkëtetarëve për ndjekim shoqërisë dhe orientimin e votës nëse kjo ishte mundur. Në bashkëpunim, padyshim, gjithmonë me vendasin dhe me forcat politike, duke paraqitur Kombinimin Shqiptar jo si një trup më vete, por si një trup të pandarë shoqërisë të ku jetojmë. Drejt. Po, mund të thjellojmë, domethënë, problematika e Belerit është një problematik në zhvillim e sipër dhe duhet presim vendimet e institucioneve përkatëse. Por ne mund të kujtojmë që një kandidat tjetër i pakicës greke, i partisë Mega, ka fituar në një bashki, në Dropull ka fituar një tjetër, dhe pavarësisht kësaj, do më thëmë, problematikës së i marës, e cila për interesa politike gjithmonë ka është bërë mollë sheri, ne minoritetin greke kemi mirë pritur, o? Historikisht kjo është, kërkojnë djesë, në Athina, ka një ndërgjesim për këtë gjë? Si që thate më herët, një nga zhvillimet e mia si jetmonë, si individ, jetoj për 30 vjetë shkërki, apo dhe shumë bashkëtarëve tanë, po dhe një pjesë e mirë, shkërkisë greke është, ta themi një anësimi, apo ta themi në shumë rase, hipokrizia medjave greke, apo hipokrizia dhe një standardizimi i politikës greke cila përdor një anë të medaljes dhe jo të dy anë të medaljes. Dhe ajke në kuptohet është, cili është në fund të fundit Fredi Bejleri, që do të ketë të vëmën e kaq të madhe nga politika greke, nga shteti grek, dhe duke faktorizuar në ndërkombëtarisht. Sepse, nga moment që procesi ndodhet në gjykat, deri sa gjykata të dali në një konkluzion përfundimtar, ai duhet të nështrohet gjykatës. Përse ka të jetë pafajsin, atëre para këtë duhet të pozicionohet. Nga ana tjetër, për të kandidatëve të minoritetit grek, të cilët padyshim gjejnë respektin dhe njohjen e shoqërisë vendore, të themi vëllezër dhe motra me një ditë të themi krysh, pra kjo është pa diskutueshme dhe fatmirësisht këtë vetëdijë element populli shqiptar ka treguar. Unë do të thoj një parametër tjetër, edhe në Himar që u martirizua për momentin, ta themi kështu në thonjza, kandidati rivali i zotit Bejleri ishte po një shtetas shqiptar me komsi greke. Drejt. I cili të kaluar në patifituar shtetin greke dhe shteti grek ja hoqi. Pra, për këtë njeri nuk u tha asnjë fjalë. Pra aty rivaliteti apo ta themi betejë politike nuk ishte midis shtetit grek dhe shtetit shqiptar. Nuk ishte midis Fredi Bejlerit dhe shqiptarëve, por ishte midis dy figurave të minoritetit grek ose më saktë asaj pakicë greke që është në zonë, të cilët gëzojnë respekt të plotë dhe kanë të gjitha mundësitë për të kandiduar dhe për të kërkuar votën e bashkëtarëve të tyre. Këtë gjë në Athinë, kjo gjë nuk shifet, jo gjë nuk shifet për përkundra si shikohet si një turistni dhe si një mjet për benefite politike, duke harruar që në fund të ditës ky përfitim në vota për partinë pushtet, apo ish partia opozitën greke, kthehet në helëm dhe në problem shumë serioz për opinionin e gjerë dhe për shqiptarët që kanë 30 vjet, presin një karton, një dokument. Është absurde, nuk ka ndodhur kurrë asnjë vend botës, të kesh 30 vjet mos kesh leje qëndrimi greki, të kesh 30 vjet mos marrësh pasporinë greke. Gjermania nga 7 vjet e ulur më bën 3 vjet në pasporinë greke. Italia po ashtu e gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Grekia jo vetëm që nuk dënjon në këtë an, por ndjek politikën e saj. Nuk flet askush për këtë. Askush nuk dënjon për këtë. Ashtu si shqiptarë aq më tepër se si. Edhe Tirana duhet të reagojë për këtë, jo të merret me cicmice të rrethanave elektorale. Në fund të ditës duhet të gjykoj drejtësia shqiptare, nuk mundet të gjithë politika të hedhë helm dhe të kamuflojë gjithë të kontribut të rëdhë veçarët e shqiptarë në Greki, ndërë që janë pjesa më është letë me integruar në shëkërinë vëndase. Drejt. Ok, më duket se bët një interpretim qartë. Po, letë kalojmë në Turqi, edhe si pas prognozës që bëri i kolegu Braj, ka mundësi që Erdoani të humbë këtë zgjedhje dhe të kemi një president tjetër. Pyetja që më vjen, e tham që jemi të lidhur në interesa shumë dimensionale, edhe për shkak të aktorit shqiptar atje, por edhe influencës si ka Turqia në rajonin e Ballkanit, unë do pyet që në rast se do të ndryshohet presidenti dhe do të kemi një president të ri. Raporti i Turqisë me Shqiprinë, me Kosovën, me Ballkani, me Maqedoninë e Veriut, do ndryshoj cila është prognoza që në një farë mënyre analizohet në studio televizive atje? Po, nëse shohim
me sa pritet, dhe më thanë tashme, pëtuar se sondajet e tyre ditve, edhe pse hala ende koalicionet, një parti nga një koalicion përkallon këtë tjetra, edhe kjo nuk ka përfunduar hala, që sot kemi edhe 5 dit nga zjedhjet, por mendimi im, si sokol është që Kemal Kılıçdaroğlu dhe arrisi një fitore shumë të thellë në zgjedhjet e të dieles dhe do të bëhet presidenti i arshëm i Turqisë, por edhe nëse Kemal Kılıçdaroğlu nuk fiton dhe vazhdon ende Erdoğan të jetë presidenti i Turqisë, duhet ditur mirë që Turqia nuk është një shtet bananash, nuk është një shtet i vogël. Turqia me Shqipërinë ka pas marrëdhënie shumë të mira para shumë përpara Erdoganit, por edhe me Erdoganin ka pas shumë marrëdhënie të mira edhe kur ishte Berisha në qeveri, por edhe me Edi Ramën. Normalisht në marrëdhëniet ndërkombëtare mund të themi që shoqëria, misia shoqërore mes dy liderëve mund të jetë një plus, por në aspektin e politikave të jashtme, sidomos me Ballkanin perëndimor që tashmë quhet nga Bashkimi Evropian dhe me faktorin shqiptar në Ballkan, unë mendoj si sokol, si gazetar dhe si akademik që do të jetë edhe më i mirë sepse do të rinovojnë shumë gjëra për më mirë, jo për më keq. Kemal Kılıçdaroğlu, unë kam pas fatin të pyes disa herë për politikat e Ballkanit, jam takuar shumë herë me te, dhe çfarë do bën ju për faktorin shqiptar në Ballkan, jo vetëm me Shqipërinë, me Kosovën, për qoftë Mali, Zi, Maqedonia, Preshevë, ande, dhe e më shpreh haptas dhe që ne jemi shtet Turqia, kemi 100 vjet shtet modern, por festën e formimit të ushtrisë tonë bëjmë që 2000 sa vite, por kështu që ne nuk kemi një shtet bananash që do të lëvizim më shumë. Populli shqiptar për Turqinë është shumë i rëndësishëm që nga themelusi i Turqisë moderne, hymri i flamurit, gjuha turke, të gjitha janë rilindasit tanë që i kanë bërë, dhe për këtë asnjë gjë nuk do të ndryshojnë për së keqe, dhe nëse Kemal Kılıçdaroğlu do fitojnë të dielën, edhe nëse Erdoganit do fitojnë, përsëri unë duhet ta them që do të ketë disa rinovime për politikat e Ballkanit nga Ankaraja, sepse të vitet e fundit varet se si shihni anë nga ju, por këtu ka shumë mangësira që media turke, opinioni turk, akademikët turk shprehen vazhdimisht për mangësitë politikës e jashtë për Ballkanin të qeverisë dhe vetë presidentit Erdoğan. Dhe ka dhe një element tjetër, se Zoti Rama është ekstravagant në performancën e ti ndërkombëtare, si që bëri dikur me Trumpin, që tha si mund zgjidhet një person i tillë president, dhe pastaj shkoj bërit pa mundurën për të bërë një foto me të, a do ta e zëm u zgjodh presidenti i ri. Do kishte hatër mbetje kundrejt Ramës që kërkoj votat e shqiptarve në favor të Erdoganit? Tashmë po, është për të ardhur keq, por duhet teksuar, dhe më thanë që Edi Rama hullet i hullet shumë para kohë në disa gjëra, nuk e ka fajin ai, se nuk është një filozof apo një njëri shkencës të shkencës e politike, por këshiltarët e ti e kanë fajin, edhe një përëndësimi tjetë, dhe më thanë është shumë për ullës edhe për elektoratin shqiptarë që janë në Turqi, që janë në miliona, por unë edhe në mediat, e gjitha mediat turke, që ofë shtetërora apo private, unë këtë kam shprej që ndikimi Edi Ramës nuk lotë të rol fare, por nëse Kemal Kılıçdaroğlu dhe mari, Edi Rama ditë këthehet, një ditë bënë këthesën 360 gradë, 180 gradë, për këtë arsye nuk besoj që dhe të kemi një hakmarje politike, pa mërë që Erdoğani në fali, Erdoğani këtë ka bënë, nësi ju kujtohet para 16 muaj ku patarë në Shqipëri, me presidentin tonë, por Kemal Kılıçdaroğlu nuk presë që të ketë një gjë e tillë, apo të ketë një reagim të tillë, por normalisht ajo ftohja që në fillim do të jetë, dhe kjo është normale, sepse në fund funit edhe Edi Rama është njëri, por edhe Kemal Kılıçdaroğlu është njëri, dhe unë si sokol, ta them edhe këtë që pavarësisht sondazhe dhe opinioneve që jepet dhe përse asho, unë mendoj që ditën e diele do tjetë Kemal Kılıçdaroğlu dhe tjetë presidenti Turqisë së arshme për 5 vitet arshme. Ka dhe një element tjetër, kolegu Braj, që na lidh me Turqinë dhe me Erdoğanin në mënyrë të veçantë, është rjeti i Gülenit, i cili
dihet botërisht tashmë që ka një rjet shkollash në Shqipëri. Erdogan ka ardhur disa herë dhe i ka kërkuar qeverisë shqiptare të mbyllë ato deri në deklarata publike e ka bërë këtë gjë dhe sigurisht për fatmir 2 apo 3 prej tyre janë mbyllur, të tjerat funksionojnë normalisht. Sipas mendimit tuaj, me ndrimin e ekzekutivit, pra, e marrim të mirë qen prognozën e thënë në Turqi që Erdogan i humb, se unë nuk i besoj derisa të ndodhë ajo. Po ndodh. Do ketë një zbutje të këtyre politikave të Ankaras kundrejt Gülenit, sistemit të edukimit Gülen, po edhe Gülenit si organizat politike? Po, nëse shofim prononcimet zyrtare, qoftë të qeverisë të Erdoganit, po qoftë edhe të gjithë krahëve të opozitës, në fakt, as një anë në këtë nuk ka lëshu pe dhe e tani, në gjithë fushatës, qoftë për raundin e parë, për qoftë tani për raundin e dytë, duhet teksuar që i gjithë opinioni zyrtar, partit politike, partit që ka mërë pjesë në zgjedhje, kandidatet, asaj teme nuk i kanë hyrë, të më thanë fare, kurse se që të bëhet a mund të ndryshojnë nëse vjen në qeveri Kemal Kılıçdaroğlu, ajo si organizat tashmë dhe në libër në kuq të sigurisë së shtetit turk, ajo është një organizat terroriste në Turqi, është një organizat që ka bërë edhe puqën u shtara këtu, kështu që cilësohet ajo dhe tashmë ka me mira të dënuar për këte, a do të ndryshojnë është shumë heret për të thënë, sepse vet aleancat e opozites, ja Kemal Kılıçdaroğlu, po edhe të Erdoganit, ka brenda tyne, në të dy anë, dhe si të mos në krajnë Erdoganit, ka më shumë që janë pro, që t'i falim tashme Fethullah Gülen dhe organizatën e ti, por edhe në të majten, kemi nga ato grupe, edhe pse janë shumë më të vogla se sa aleanca e Erdoganit, se sa janë antarë të aleancës e Erdoganit, edhe opozita ka që të ndë t'i rishikojmë, thot opozita, kurse disa partit e vogla, okej, kanë 0.20, 0.30%, 0.030% të votave të elektoratit të Erdoganit, ato kanë thënë që ne duhet të falim dhe të nxjerrim nga burgu ato që kemi mbërë, kurse opozita është, ka qenë pak ma e drojtën për këtë, nuk është prej krejt haptas, por që njëri shikim, sepse edhe ne atë situatë kundra fetos që quhet në turqisht, normalisht që shumë vende nuk e ka bë punën ligji, por maliqi, dhe kjo në vende balkanike si Shqipëria, po Turqia, po Greqia, të janë gjëra që ndodhin, siç e tha edhe pak shpara dhe guri për disa gjëra, edhe Turqia është një vend si ne, ku në shumë vende, ku në shumë gjëra nuk është ligji për maliqi, a do të ketë një revansh për këtë, nuk e besoj, por unë vetë si Sokol, e mendoj që Erdogani këtë në Shqipëri, në Kosova, apo në disa vendet e tjera, kur nuk është në gjenë me bo diçka për shemb në Gjermani, apo në Angli, apo në një vend përparuar, në shtetet tona, dhe për këtë përdor për elektorat të mbrenshëm këtu në Turqi, jo për atje, edhe Edi Rama këtë përdor shumë mirë në të dy anët, edhe jam mbyllë një, edhe se jam mbyllë tjetër, edhe i thotë që ajtë, se dhe regulojmë të gjana, por këta në politikë ndërkomtare që janë, por unë nuk shof që dhe tjetë një pikë kryesore e organizatës e Fethullah Gülenit me politikat e arshme të Turqi, sepse në përgjësi, tashme kur futet në libër në kush një gjë në Turqi, ajo dhe tani parti 100 vite në historinë e Turqis, kemi pa që nuk del nga viza e kushe, nga jo zona e kuqe, por normalisht që du të presim, ta shofim, por unë vetë Sokol nuk presë dhe të ketë nëjë do një gjë tjetër, qoftë nga opozita, qoftë dhe nga Erdogani. Drejt, okej. Dhe të kalojmë për sëri në Athinë ke Miku Guri, i cili është një nga aktivistët më të rëndësishëm të komunitetit shqiptar në Greqi, ka pasur disa pozicionime të rëndësishme, dhe është një vëmend, një njeri vëmendshëm për zhvillimet politike. Do dua të pyes Gurin në raport me, po themi, do fitoj një majorancë absolute Mitsotakis, në raport me rolin e faktorit shqiptar, do më në letë kujtojmë për Teleshikusi që është një organizat politike e qëndrës së djathë, dhe sigurisht e nisur nga konceptet e qëndrës së djathë është më afër interesave të kombit vetë. Po në raport me shqiptarët, ekzekutivi pas zgjedhjeve të parakoshme, në prognozën tuaj personale, do kemi për shembull njohje të Kosovës, do kemi një zbutje të marrëdhënieve pavarësisht
unë besoj që rasti Beleri do gjej një zgjidhje, po themi, të but në këndvështrimin tim. Nuk e di se sa do të ndodhë, po unë besoj kështu. Ju si e shikoni një këto të projekcion të fitores elektorale të Mitsotakisit me raportin shqiptar? Grekia është një vend demokratik. Është një vend që ka kaluar në historinë e tij shumë faza të vështira, edhe po të marrim parasysh 10 vjeçarin e fundit, ose më saktë 15 vjeçarin e fundit, një krizë shumë të rëndë ekonomike, e cila ka ndikuar në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe ka ulur cilësinë e jetesës së çdo qytetari grek. Ndërkohë, mos harrojmë faktin që dekadën e vitit 90 dhe dekadën e vitit 2000, Grekia ishte lidere e padiskutueshme e Ballkanit, me ndikim të padiskutueshëm. Grekia gjithmonë në politikën e saj të jashtme ka qenë solide dhe ka një strategji të padiskutueshme e cila nuk mund të anashkalohet nga asnjë fort politike, qoftë do të majta apo të qendrës apo të djathta. Edhe në rastin konkret, atë që ulat kuptohet nga kryeministri Mitsotakis, pra kryeministri në deri pak kohë më parë, është ky fakt që qytetet greke i nevojitet një qeveri stabil me mbështetje sa më të madhe nga parlamenti i Greqisë, me qëllim që të ketë mundësinë për të menaxhuar sfida shumë të vështira, siç është ajo me Turqinë, që siç e dimë shumë mirë që në vitin 2021 dhe 2021 Grekia gati arriti në konflikt ushtarak me Turqinë, pra aty problemi vërtet tepër i nxehtë. Sfida tjetër është ajo e emigrantëve të cilët vinë nga Turqia që janë i madh në numër. Sfida tjetër ka të bëjë me ekonominë greke që është në rritje sipër dhe duhet posëduar. Sfida e katërt është ajo që në Greki është ndoshta një nga plagët më të mëdha, është administrata greke dhe frumimi i administratës, si dhe i drejtësisë greke. Pasi në kjo se i referohemi lajme të cilat shumë herë kalojnë pa u ndjerë në opinionin publik, Grekia edhe sot që flasim nuk e di se sa punëtor kanë administratën e saj publike. Sepse akoma pjesa më e madhe e institucionave kombëtare funksionojnë, përshëndojnë me libra dhe jo me një sistem të mirëfillt unik. Gjithashtu, një nga temat që duhet të është një katërveçari i ardhshëm është sfida geopolitike, e cila ndikon tek raportet Shqipëri-Greki për te i politikës të njohjes Kosovës, ndërkohë urojmë të ndodhi treguesët janë që mund të ndodhi në këtë katërveçar, duke marrë parasysh që ka pas një intensitet shumë të madh të raporteve Greki-Kosovë, Kosovë-Greki, duke ushtuar për është menaxhuar në mënyrë më të mirë të mundshme, duke qenë low profile, me qëllim që s'është e nevojshme që në Greki të marrë një vëmendje shumë të madhe për vetë faktin sepse Grekia ka një kontingjent shumë të madh votueshish të ekstremit djatë, të cilët do të krijonin probleme në këto marrëdhënie të raporte. Si dhe pastaj faktori ndërkombëtar që ai evropian, Grekia pretendon dhe kërkon të ketë një rol më domethënë të më të madh dhe patyshim faktori amerikan i cili është ai që është i pa diskutueshëm. Në këtë përmbledhje ose përfshirje që unë i referoj gjithmonë ato që ka thënë vetë Mitsotakis dhe demokracia re gjatë këtij katërveçari, është pjesa e Shqipërisë si dhe vetë përbrenda Greqisë programa e dramatimit, e sofistikimit dhe e forcimit të ushtrisë greke, e cila ka arritur të ketë një rritje të konsiderueshme të suverenitetit të saj dhe të përforcimit, duke lidhur marrëveshjet me një buxhet shumë të madh me Francën si dhe me Amerikën. Sigurisht edhe raport me Shqipërinë që unë gjykoj pavarësisht këti konflikti të themi të për rastit ndodhur me Himarën do të normalizohet shumë shpejt sepse në fund të fundit ishtë ekonomia jo që urë dhe njëtë shonë në gjithë të rastë dhe mardet ekonomike e Shqipëri Greki janë të lidhura drejt për drejt si dhe ana sociale dhe kulturore. Drejt. Pyetja e fundit që vlen për të dy. Kemi ekzekutiv tjetër në Turqi. Raportet me Greqinë do t'i braj, do jenë më të mira, më dinamike, pozitivisht? Po, në fakt, unë kam mendim ndryshe nga Zoti Guri për këtë, sepse Turqia edhe Greqia u dinte që vitin e ardhshëm, yani këtë vit do kishim
zgjedhje, politikat e armatosjes së Greqisë apo edhe ndërhyrjes, domethënë ai që si qenë si gjeri mes njëri tjetrit, mes Turqisë e Greqisë, unë shoh në bot kuptim të NATO-s, unë më kanë pyetur vazhdimisht shumë media europiane, shqiptare dhe tjere dhe vitet, par vjet, edhe të që kur po fillon lufta, mes ashtu, unë nuk e kam besu kur që të filloj një luft mes Greqisë dhe Turqisë, por ta janë bërë të gjitha janë bërë elektorat të mrenshëm, për të thonë që ne jemi, sepse zot harruar edhe kjo që edhe Greqia është vazhdimisht në luftë me Turqinë, por edhe Turqia është në luftë me gjithë botën. Elektorati turk sot mbi 70% e popullit turk e beson që gjithë bota po luftojnë me Turqinë, dhe aman ta shpëtojmë. Domethënë janë disa gjëra që bëhen për politikat e mbrenshme, por që kanë një ndikim ndoshta edhe për jashtë, por nëse një luftë greko-turke apo turko-greke, një du të thënë që perëndoria e Amerikës ka rënë, NATO-ja është partalluar, ka marrë gjithë dhe pastaj do të bëhet një luftë vetëm për loja politike totalisht ose për të tërhequr vëmendjen e opinionit rajonal mbi temat kryesore që bëhen, siç ishte lufta e Ukrainës apo pandemia apo shumë gjëra të tjera, siç ishte Libia, Irani, Iraku, edhe këto, Turqia dhe Greqia janë dy gjela komshia të që kërcejnë njëri tjetrin, do luftojmë me njëri tjetrin, por ka 100 vite që nuk kanë luftuar me njëri tjetrin, vetëm me fjalë. Kurse pjesa e Kiprës, që thonë ka luftuar Turqia, ne ka luftuar Greqia, këtë ka luftuar këtë, duhet të shikuar në viteve 70, domethënë në atë bot kuptimin asaj kohe të luftës së ftoftë, të Bashkimit Sovjetik dhe Amerikës, nuk mund ta shohim të sotshmen në syrin e 74-të. Kipro është ndarë në dy, në Kipro turke dhe Kipro greke. Po, kanë qenë totalisht kjo dy vitet e fundit lufta që të fillojnë me Turqisë, Greqisë apo Greqisë apo Greqisë e Turqisë. Po, regjia. Po, ka një moment ne jemi në transmetim live, këto gjërat me high-tech-un janë normale. Po, mund ta mbyllësh konkluzionin. Po, dhe për këtë ka pas efekt edhe tek elektorati turk, po ka pas efekt edhe tek elektorati të demokracia re e partisë, ai agresiviteti, por me ramjen e tërmetit që ra në Turqi, këto u pajtuan edhe ishte shumë interesante. Për pardje, ministri i mbrojtjes turk Hulusi Akar ishte takuar në zonën elektoratit me një grek dhe kështë të që pritë të ashtë të kërkojnë telefon në ministrin e mbrojtjes e Greqisë dhe foli Greqisë që jemi lezer e modë, më thonë ata komunikojnë bashkë, ka qenë vetëm për elektoratin e brenshën qofë Greket për Greqinë, Turqit për Turqinë. Edhe në këtë aspekt ka ndikuar edhe tek Miqotaqës edhe tek Erdogan. Mendimi. Por të mbyllur Guriç, opinion ke për qa u tha nga vlaj jot Brahaj, se në Turqi thuet akoma vlaj. Po. Unë në mbyllur të thosha që uroj që politika si a Tiranës, a Athinës dhe kryesisht dhe Turqis, Ankaras, të ketë një harmonizim, të ketë një urit e sonës, sepse fatkesisht Balkan gjithë mu ka qenë fuqi baruti dhe Balkani jo rallë herë dhe jo pak herë ka shkaktuar probleme dhe lufta apo qare koke të fuqive të mëdha. Dhe kjo është shumë rëndësishme për momentin ku jetojmë, sepse, si shtate, të themi vikë nga Shqipëria jeton në Turqi, vërtet ka një harmonizim dhe ka një, të themi, all the record, ka një rëndim të politikës të moment të ulljes të Turqi-Greki dhe kjo ndje gjatë fushatës, por mos harrojmë fakti që problemet që kanë dy vende janë shumë të mëdha dhe fatmirësisht përmbunge, po mos ishte faktorin ndërkombëtar do kishim shumë rezultate më të këqija. Uroj që kjo të kaloj. Unë mund të përmend që kohët e fundit në Greki mediat kryesisht po flasin për një marrëveshje ose më saktë një diskutim të fshehtë që Grekia po bën me Turqinë për një marrëveshje të dytë. Vën zoti qoftë vërtet. E Ciprus dhe po i quajnë prespat e dyta, e cila vetet për të parë të zonë në të ardhmen. Unë atë që mund të thosha dhe kjo si jetmon, kjo si aktivisti i këti komiteti apo si qytetar grek prej 30 vjetësh ku këtu jetoj, këtu shrumoj, këtu paguaj taksat dhe këtu përballem me gjithë problemet si qytetar qytetar grek i lindur dhe i jashtëzuar këtu, pa nuk asnjë diferencë, është vetëm titulli që na ndryshon, është që Tirana zyrtare dhe Athina zyrtare, cilado qeveri qoftë, kushdo qoftë në timon, të ulin egon, të ulin tonin, sepse në fund të ditës
duan, zuan, jemi komshin dhe do përballim një tjetrin. Mbjes do të themi Tirana, Athinë, Athinë, Tirana. Pra, ajo që duhet bërë, duhet të gjejnë gjuhë dhe të shkojmë të përforcojmë raportin e marrëdhënieve me tepërin. Të themi një element shumë të rëndësishëm. Athinë duhet kuptojë që shqiptarët janë gjithasht një pasuri e paçmuar. Padyshim. Jo për vetë fazë shqiptare është arrin tek një përgjigje shumë e lartë e fuqisë popullore greke. Jo për fakt shqiptarët ishin ata që i vun shpatat ekonomisë greke në vitin 2014-2015, kur ishte kryetari i komitetit edhe greke. Shqiptarët gjithashtu do kishin ngritur valutën e tyre nga banka greke, Grekia ishte në kolaps total. Drejt falimentit. Po. Jo për vetë fazë shqiptarët të parë sa që blen pasurinë palushme në Greki dhe në momentin 2017, 2016, 2017, 2018, ishte 6% të blerëve të huaj të pasurisë palushme në Greqi duke hedhë valutë në vend. Jo për vetë fakti se shqiptarët tashmë sa vite po shtohet duke marrë shësi greke dhe po emigrojnë në botë, por për vetë fakti që shumë e rëndësishme, shqiptarët e duan dhe adhurojnë Greqinë. Shqiptarët përcjellin kulturën greke në çdo vend ku ta shkojnë. Në Shqipëri minimalisht rreth 5% e popullsisë ka kaluar dhe ka jetuar në Greqi dhe flet greqisht. Kjo mjafton për ta marrë për bazë që këto raporte me dy vendeve duhet të jenë dinamike dhe pozitiviste. Duhet të jetë për drejt, pa marrë pas elementin komitet dhe minoritet. Dhe së fundi që besoj është kjo shumë e rëndësishme, Greqia është në zhvillim si për turizmin. Shqipëria po ashtu është një element që këto dy vendet kanë fitim, pra mund të bëhet një bashkëpunim më edhe më i mirë që të dy ekonomitë përfuqizohen dhe këto ishin të dy komiteteve, minoriteti grek Shqipëri, që është pjesë e pandarë shoqërisë shqiptare dhe janë mikë dhe vëzëtan, edhe kompetit shqiptare në Greki që tashmë është integruar, bindësën dhe fuqishën në shoqërinë greke dhe do të shkojnë në hapin tjetër. Ndajt një din mendim me ju. Okej, ju falenderoj të nderuar miq që sollët gjithë të informacion në mënyrë analitike për hartën e gjeografisë që kombi shqiptar përfaqëson. Nga Turqia në Athinë, ne jemi edhe në vende tjera, po sot kishim këto dy zhvillimet elektorale që janë të lidhura drejt për drejti me gjeopolitikën e cila sfundi për shkaqe globale ka një shpejtësi të pakontrolluar. Faleminderit zoti Braj, faleminderit zoti Guri. Faleminderit, ishte kënaqësi. Kënaqësia jona. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni për sot. Pa filtra, bashkë do të shihemi në emisionin e radhës. Nga unë Artur Nura, miru pafshim.